mëngjes të ndëruar miq të anjë reportit, si çdo të hënë orën 6:30 mëngjesit jemi së bashku me shtitujt kryesor të gazetave të përditshme. Uroj për secilin nga ju një javë të mbar, meqenëse politika sot do ta fillojmë mbar me një konferencë të organizuar nga Presidenti i Republikës dhe Ministria e Drejtësisë për reformën. Fillojmë me titujt kryesor të gazetës Shqip. Bojkoti në kuvend shqetëson Bashkimin Evropian. Antarët Komisionit jashtëm të Parlamentit Evropian flasin pa rezerva. Si të motivojmë Shqipërinë kur Brukseli deklaron se nuk ka zgjerim për 5 vjet? Debati i europarlamentarëve me ambasadorën e re në prag të Progres raportit. Këto mund t'i lexoni në faqet e brendshme të gazetës, titulli kryesor dhe vëmendja kryesore redaksionale ishte mbi këtë element midis Tiranës dhe Strasburgut. Kalojmë ke rubrika Opinion, Ilir Yzeiri ndeshja trup me trup e prokurorve në faqen 9. Bardhi Sejdarasi, aksisa e duanit, çfarë vlen të korrigjohet po në faqen 9. Aksioni Inuk, Rama, lokal me lapidar brënda, Basha ka 12 vjet që është aty. Dhe foto nga vëndi i lokali cili duke dhe lapidari në thelësi. Në faqen 5 mund të lexoni materialin e plot. Vasili bën thirrje për bisedime midis opozitës dhe shumicës. LSI PD të rikthehet në kuvend. Fakt kjo do të jetë dhe tema e ditës së sotme të mendimit qytetar në sondazh. Nishani bashkon Ramën dhe Bashën. Sot tryeza për reformën në drejtësi në faqen 2. Skeme re piramidale u vodhën mbi 500.000 euro. Prokuria mbyll hetimet për 2 kosovar dhe një kroat, mashtruan 300 vet. Në faqen 7, reforma në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, testim për të gjithë punonjësit, projekt ligji i maxhorancës në faqen 4. Mbetet në burg ish drejtori i Luiznit në Shkodër, familja dhe PD në protest në faqen 7. Shkodër, borxhliu 6 pluma ndaj tregtarit të frutave, dëshmitarët, nuk e menduam që debati do të përfundonte në vrasje. Materialin e plot në faqen 6. Alket Rizaj plagos në burg shqiptarin, më fyeu rënd. Autoritetet greke e fusi në izolim të dënuarin. Personazh Besart Papa, artist që bëri dhuratën për Papa Franceskun. Procedurat Kreu i Komitetit Gent Stërpo si vjet u regjistruan 47 raste birësimi i një fëmije tashmë për 6 muaj. Në faqen 11 procedurat për birësimin e fëmijëve në Republikën e Shqipërisë. Liçeni i Shkodrës kërcënohet nga dotja dhe cektëzimi, rënkimi liçenit më të madh në Ballkan në faqen 10. Kto ishin titujt kryesor të gazetës Shqip të nderuar miq, do të kalojmë ke e përditshmja Panorama. I iku kontrollit, e ndiqte policia për plas për vdekje 2-vjeçaren. Makina shëmbi murin e oborit dhe aksidentoi vajzën, familjarët. Po e ndiqte policia, reagojnë blut, ju shmang kontrollit, materialin e plot në faqen 7. Dëshmia e rall, Hitleri kundështoi pushtimin e Shqipërisë nga Italia, dokumenti i shërbimit amerikan, Gjermania s'kishte synim Ballkanin. Në faqen 18 dhe 19 nga Auron Tare. Bylyk Bashi, Këshilli i Evropës do të vijoj monitorimin. Sot takimi për drejtsinë, Nishani bën bashk Ramën dhe Bashën. Dhën Zotit vazhdojnë kështu, siguri duhet sugjeruar në termin popullor. Akuza e presidentit, guvernatori i huaj, ngjela, kryeministri të ndryshoj ligjin në faqen 4. Në Shkodër, konflikti për 20.000 lek, tregtari vret punëtorin, më ofendoj, në faqen 9. Vendimi i ri për ishte përndjekur ndryshon skema dhe afatet për të marrë dëmsh shpërblimin. Pas ndryshimit të ligjit, zbardhet vendimi i qeverisë. Si do të ndajen këstet për parësi moshës dhe femrave. Materialin e plot në faqet e brëndshme të gazetës Panorama. I nuk shëm lokali në Tiran zbulon lapidarin Mine Peza. Akuza Rama Basha të shkëmbyra në versionin online. Rubrika Opinion, fondet e bashkimit Europian dhe pa në thonjza aftësia jon. Për t'i marrë ato, për t'i akumuluar. Arben Malej, ish minister i financave dhe ekonomisë. Sfidat e samitit të NATO-s, Douglas e lut, në faqen 14.
Opinion, biografitë e munguarëve të 40 martirëve, ndriçim kulla në faqen 14 dhe 15. Opinion, dashuria mund botën nga Agim Barçi, në faqen 17. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama të nderuar miq, do të kalojmë ke e përditshmja shekulli. Falen 14.000 objekte pa leje. Aksioni nuk do të cënoj dosjet e pezulluar në Tiran, Kamës dhe Paskuqan. Përgjigja për pronare të objekte pas vendimin për planet regulueze. Kreu i Aluiznit, Artan Lame, plani regulues ka mos përputhje me realitetin e ndërtimeve në Tiran. Më shumë lezoni në faqen 7 Miril Datilin. Raporti banka botrore humbjet në energji shkak keq menaxhimi në faqen 7. Babru i ikën policisë për plaset me murin rrethues dhe i merr jetën 2 vjeçares në faqen 11. Douglas i lut NATO me sfidave dhe tranzicionit në faqen 9. Raporti Këshilli i Evropës ndryshoni kodin zgjedhor dhe mos e politizoni atë në faqen 6. SBA shqiptari vret gruan dhe më pas veten në shtëpinë e tij në faqen 10. Dorina Mema është pjesë e stafit të një report me emisionin e saj të mëngjesit pas shtypit e ju, do të tregoj muskujt në kampionatin e Hungarisë sportiste. Femra e parë shqiptare që garon në sportin e bodybuilding, rënditja në vend të tretë mes 47 vajzave, shpallja kampione në garën e organizuar në 4 tetor në Tiranë dhe përfaqësimi tjetër jashtë vendit, edhe foto për katse. Tryeza për reformën, PD kërkon ekspert të huaj për drejtsin. Nishani mbledh sot krerët politik, ish ministri i drejtësisë Eduard Talimi mohon kthimin në kuvend. Ilir Peçi, zëvendës ministri i drejtësisë kërkon bashkëpunimin e opozitës në faqen 4 dhe 5. Kasem Hoxha aktor, kinematografia dhe kthimi në Shqipëri pas 24 viteve në faqen 16 dhe 17. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Shekull, do të kalojmë ke e përditshmja Standard. Çmimet e apartamenteve sa do të kushtojë 1 metër katror? Si ka ndryshuar harta? Besoj se të tilla rubrike janë shumë afër interesit qytetar, paktën për gjithë ata që kanë interes për të bler apo shitur apartamentet e tyre. Çmimet sipas qyteteve, zonat ku kushtojnë më shtrenjtë, banesat në Tiranë sociale në faqen 9. Mund t'i lexoni këto të dhëna ju në gazetën Standard. Sot, nishani Rama e Basha në Trues për reformën e drejtësisë. Detajet e takimin për drejtësinë, cila do të jetë strategjia e re për sistemin. Një foto nga takimet e shkuara të presidentit Nishani me autoritetet politike të vendit. Materialin e plot në faqen 3. Vrasje në Shkodër, tregtari nuk paguan, 20 vjeçari i zbrat dy karikator me fishek për 200.000 lek. Në faqen 5 të vjetra. Letra e 1951-shit, gazetat amerikane për borxhet e Zogut, Sila Peng, bankës gjeveiret e motrave dhe të gruas në faqen 10 dhe 11. Debati për ndërtimet paleje, Rama, lokal bastesh me lapidar bronda. Basha ka 12 vjet që ekziston politik në faqen 2. Buxheti i 2015-s, Konfindustria, qeverisë, të mos rriten më tej taksa dhe tatimet për biznesin dhe qytetarët në rubrika ekonomi në faqen 7. Liga Superiore, Elbasani rëmben fitoren e parë ndaj Apollonisë, Kuksi poshtë Teutën, në faqet e brëndshme të gazetës. Alket Rizaj sherr në burg, sulmon e plagos me thik një shqiptar ndërhyn foca speciale në faqen 4. Vjedhja e Thesarit nuk gjendet asnjë kartmonedh e vjedhur në treg. Mungon numri serial. Në faqen 6. Infermierët emrat e 450 kandidatëve që do t'japin provimin sociale në faqen 8. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Standard, do t'kalojmë ke e përditshmja Dita. Dita flet si zakonisht me fotomontazh. Sot ka vendosur në qendër vëmendjes Shpëtimi Idrizin, kreun e partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, ose partinë e Çamëve, dhe kreun e partisë Bashkimit Drejtave të Njeriut, ose partinë e minoritetit grek. Është e gjetur si montazh dhe sigurisht
simbolizon një akrobaci në politik dhe në raport me shumicën qeverisë. Titulli, një hyn e një del, një Idris e një Vangjel. Realitetet e spekulimet e afrimit të PDU-s dhe largimit të PPDN-s nga koalicioni i qeverisë. Çfarë ka ndodhur ditët e fundit, sherri i marr dhe lobimi final i grekëve. Tre kongresmen amerikan vinë në Tiranë. Sa i vërtet është lajmi mbi arritjen e një marrëveshje Rama Idrizi, apo shkon drejt realizimit bashkimi i dy partive të minoritetit, cilat janë komplikacionet në të dyja kampet, çfarë ka arritur të bëjë dhe pse pas të vjelit lobimi i marrëveshjeve në SBA. Emrat e kongresmenëve që vinë të takojnë Ramën. Materialin e plot në formë analize mund të lexoni në faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita. Duart e Lulzim Bashës mbi pronat, toptanasit, ankes e mirit të Kuvajtit, materialin e Gjevdet Sheu në faqen 7 të gazetës Dita. Pronaret e lishën vjojnë të akuzojnë krye bashkujakun dhe deklarojnë, pa disim ambasatën do t'i drejtojmi vet e mirit. Në faqet 5-10, Banka e shtetit Rama propozon blejer, Lishani refuzon akuzat e ngjeles. NATO në kushtet e reja çfar solli samiti i Wellsit nga Douglas e Lute. Kruja Brooks Burelli Shijaku, jo Rushdi Buzhita Arena rubrika pikante. Epidemia e nivelit të yndyrnave në gjak, çfar duhet të bëni për të shmangu nga rubrika këshilla shëndetësore. Porosit e mjekes Ilda Gjelili, çfarë ndëlikime sjell kolesteroli, mënyra jetesës dhe ushqimi vizitoni periodikisht. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita, do të kalojmë ke gazeta e sportit. Kuksi rëmben krehun, mjafton goli i Pejç ndaj të Utës për të çuar Kuksin e Gjiçit në krye të klasifikimit të Superligës. Laçi zbret me këmbë në tokë Vllaznin, James shënon 2 super gola për Cungu në faqen 2 edhe 3. Grushte dhe penalti të dyshimta, Juventus shkëputet nga Roma, pra nuk ka grushte vetëm tek ne. Garcia dhe Totti, në Torino zona është 18 metra, Allegri nuk flasë për gjykimin e merituam. Ma Viola, Rocky katastrof, jasi është e drejta, në faqen 10 materialin e plot. Duka Danimarka e vështirë, por në Serbi nuk shkojmë vetëm me 3 pikë, thot. Në faqen 8 materiali. Partizani, investitor të ri, kinez, duan 50% të aksioneve. Në faqen 4. Kampionës Këndrëbeu pa 5 titular, Josa në hall kundër flamërtarit, po në faqen 5. Kategoria 2, luftë e ashpër në krye të grupeve A dhe B ka rivalitet, në faqen 7. Kaplani dhe Kukeli gjejnë golin, Cana skuqet ndaj Sassuolos. Sulmuesit dhe mesfushori vinë të karikuar në kombëtare, kapiteni Cana lë Lacion me 10 lojtar në faqen 8. Zikaltrit Inter i zyrtarisht në kriz, tani Mazzeri mund të shkarkohet, Seria A në faqen 11. Angli, Chelsea i jep leksion Arsenalit, Mou dhe Wenger bën sherr mes tyre në faqen 12. Spanjë, Reali nuk një blof, Ronaldo shënon sërish hat-trick në faqen 16. Këto ishin titujt kryesor të gazetave për sot, të nderuar miq. Do të kalojmë ke komentet të cilat ja u sugjerojmë, duke i lënë në vullnetin tuaj fakultativ ti lexoni ose jo, por sigurisht ne mendojmë se vlen të lexojnë në mënyrë të veçantë. Nga gazeta Shekulli, kemi opinion të autorit të ambasadorit SBA-ve në NATO, Douglas e Lute, NATO me sfidave dhe tranzicionit bën një analist të historisë politike të paktit më të rëndësishëm të zhvillimeve globale, NATO-s pra, organizim politik edhe ushtarak, dhe në raport me zhvillimet e fundit globale. Në një takim me presidentin Ukrainas Poroshenko, aleatët dënuan veprimet e Rusisë dhe afirmuan mbështetjen e tyre për sovranitetin dhe integritetin territorial të atij vendi. NATO përcaktoi një paketë konkrete mbështetje financiare në fusha funksionale, të cilat Ukraina i ka identifikuar si kritike, duke koordinuar ndërkohë mbështetje dy palçe me aleatë të veçantë dhe duke koordinuar ofertat e mbështetjes për nevojat specifike, duke u përballur kështu me sfidën më serioze të sigurisë nga rënja e murit të Berlinit 25 vjet më parë,
28 aleatët u përgjigjen në mbështetjet e Ukrainës, ndërkohë që një pjesë e territorit Ukrainas qëndron sot e kësaj dite e pushtuar nga forcat pro-ruse. Nëse janë ushtarak zyrtar të Moskës ose jo, kjo është e diskutueshme, por padyshim nën influencën e Moskës. Kalojmë ke gazeta Panorama, sjellim në vëmendjen tuaj fondet e Bashkimit Evropian dhe paaftësia ose aftësia jon për t'i marrë ato. Historia e drejtanishme me BE-n dhe me donator të tjerë është jo pozitive. Sfida jon mbetet rritja e aftësisë për të thelluar integrimin rajonal, për të qartësuar e unifikuar projektet rajonale prioritare, për të rritur cilësinë e projekteve kombëtare dhe përmirësimin e aftësisë implementuese të tyre. Përballja midis paaftësisë dhe aftësisë do të përcaktojë përfitimet reale nga kjo paketë. Një qasje ndaj mënyrës se si të merren më shumë fonde dhe të përdoren ato nga Bashkimi Evropian, por dhe organizmat e tjera, mund të lexoni ish-ministrin e financave Arben Malaj në faqen 15 të gazetës Panorama. Do të kalojmë ke gazeta Shqip. Ilir Yzeiri, ndeshja trup me trup e prokurorëve, e titullon Yzeiri artikullin e tij në faqen 9 të gazetës Shqip. Ka pak rëndësi nëse prokurorët u qelluan me grushte apo jo. Ka pak rëndësi nëse ata debatuan me zë të lartë në pranitë prokurorit të përgjithshëm. Ajo që nuk mund të falet dhe ajo që na poshtron të gjithëve është teatri banal që krijuan prokurorët e Republikës në institucionin e tyre më të lartë. Pra, përplasja, stereotipi jon për t'i nxehur gjakrat dhe për shkuar deri në përplasje fizike dhe rastet kur merr dhe jeta si ajo e Shkodrës nuk mungojnë. Një sugjerim për të gjithë ne që mendimin e fundit mos e kalojmë të parë dhe në vend që të përdorim arsyen të përdorim forcën. Në rastet me zhvillimet publike mund të lexoni Ilir Yzeiri në faqen 9. Të nderuar miq, kjo ishte pjesa e parë e emisionit sot shtypi dhe ju, ku sollëm faqet e shtypit në vëmendjen tuaj dhe pas spoteve publicitare do të sjellim në vëmendjen e shtypit dhe të politikës mendimin tuaj për zhvillimet politike dhe rikthimin në parlament të Partisë Demokratike ose jo sipas jush. Kalojmë në spotet. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar miq në rubrikën sondazh ose në gazetën që e shkruan mendimi qytetar. Sot sjellim në vëmendjen tuaj faktin që organizohet takimi ose tryeza organizohet nga Presidenti i Republikës Zoti Bujar Nishani dhe Ministria e Drejtësisë me përfaqësimin e të gjitha partive politike, përfshirë Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste. Pra do të kemi së bashku Zotin Nishani, Zotin Meta, Zotin Rama, Zotin Basha dhe sigurisht në krah duhet të jetë Zotin Naço si ministri përkatës dhe si partizani i parë i reformës dhe do të kemi sipas të gjitha gjasave dhe rezultate nga kjo konferencë e cila në një farë mënyre do të ndërtoj dialogun e munguar politik midis palëve. Por, zyrtarisht, Partia Demokratike vazhdon të bojkotoj parlamentin dhe ne pyesim nëse pas kësaj dhe pas rezultateve të mundshme pozitive të kësaj konference si një gjetje simpatike politike për të kaluar ngërcin midis palëve, ne do t'ju pyesim ju a mendoni se pas kësaj Partia Demokratike do të kthehet në parlament. Pyetjen e shtrojmë ka si çdo njëri prej jush pa dallim feje, krainë e ideje apo partie politike dhe sigurisht dhe pa parti të sillni mendimin tuaj me një koment të shkurtër në rast se dëshironi ose jo në raport me këtë pyetje. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Në pritje të mendimit tuaj të nderuar miq, në raport me nevojën ose jo në raport me mundësin ose jo, dhe sigurisht se cili mund të sjellë dëshirë në mënyrë dëshirore mendimin e ti, nëse Partia Demokratike do të kthehet pas kësaj në parlament dhe nëse ne do të kemi një reformë në drejtësi, si pas të gjitha gjasave, shqetësimi më i madh është drejtësia. Qytetarët të ndryshëm kanë ardhur dhe në redaksin tonë, kanë sjellë dosje të caktuara që ne do t'i kemi në vëmendje, po i konsultojmë me ekspertë të fushës për t'i trajtuar në publik ose jo. 024-31-47, i lutur çdo njëri prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, urdhëroni. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit, gjithashtu çdo njëri prej jush. Unë mendoj që tema është shumë interesante dhe është duhet të kuptohet
Selbi që është se që ndodhë me ne Shqiptar. Këtë tatim o quaj asë më shumë dhe asë më pak, vetëm një falsitet të pa moral shumë për para gjendjes aktuale shumë të rëndë në të cilë ndodhët Shqipëria. Se kështu? Konkretisht, drejtësia që drejtohet nga precedenti dhe prokuroria edhe gjykatat janë nën kontrolin e Berishës. Çdo vrasje mafioze ka përpavim politike dhe mbyllet në kasaportë krimit. Këtë ne kemi pa e shikojmë sepse simi budallëj. 5-17 asnjë nuk është futur në burg për korrupsion. Ulësuar guvernatori Banks, Gërdeci me 26 të vrarë dhe me një trafik të pamoralshëm duke shitur pronat e shqiptarëve municionet. Vënjat e dinamitëve në përfshtyllë tension, 21 janari, i bëjnë fresh zyrat e luksoze. Sot zotërin do të mblidhen për të bërë reformën konsensuale. Ka shumë nevoj të orientohemi. Të orientohemi se qëfar ndodhë me politikën tonë, sepse gjitha këto bjerë dikurit popë. A, do i përgjigjesh pyetjes? Ne kemi një, po do t'i përgjigjem, po më falë të një analizë. Po jo shumë të gjatë, se duham dhe mendimet të tjera, nuk është intervistë. Opozita e sotme është opozitë që ka kryer krime. Dhe kërkon, po ne nuk kërkon, kemi gjykatën në zotëri, që të ketë krim duhet të ketë një fakt të cilësuar. A mund të përgjigjesh pyetjes të lutem? Faleminderit që ishe në studio, të uroj çdo të mirë. Ne ju vendosa sigurisht nuk e di, ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Ju uroj për emisionin, nuk kam asgjë, por nuk u kam kapur dot. Po. Për emisionin, mendimi im është që duhet të vej. Po, a do të vejesh pyetja? Po, duhet të kthehet në parlament opozita, por kam një si mrejtje, si këshilë me rëndësi, do një mirë do të ishte, në qënë se sot presidenti për e partijë politike, mirë do të ishte të kishe trajtuar një plenë tjetër, do të jeni dakord për governator të huaj, apo të shqiptar. Kjo do të ishte që do të jetë vërtet populli një mendim, që dhe politika të drejtojnë drejt populli. A mund të të sqaroj unë këtë problem, zonjë, të shqetësimin tuaj? Ne në fakt të kemi trajtuar këtë temë në raport me guvernatorin e huaj ose shqiptar. Sigurisht për shkak të zhvillimeve konkrete që ju i sugjeroni, ne mund të arritrajtojmë, por kemi çdo ditë një temë zonj. Dhe më e rëndësishmja sot është reforma në drejtësi dhe është dialogu politik. Edhe një diçka, të lutem, në çoftë kam ministri. Tani dëgjoj që thoni nuk jemi gjykatës. Vërtet, as ju nuk jeni gjykatës, as unë nuk jam gjykatës. Është një drejtësi. Por edhe ne, ashtu si edhe juve, nuk e di mendimin tuaj, por që mendoj se kështu do të jetë derisa gjithë populli, mendoj se është gjykatë më i mirë është populli. Po, me vot, populli, me vot, po jo me përkufizim të fajit, të përgjegjësisë të krimit. Votat, dëgjoj sotin, dëgjoj. Votat, edhe ju jeni dëshmitarët, nuk e di se çfarë mendimi keni, që votat në Shqipëri zgjidhen. Ashtu si votat, ja e palë, ata që keni votuar. Siç i vodi Lulzim Basha, ashtu si që u bë Gërdeci, ashtu si që u bë Zëmbuzi, ashtu si që u bë në vrasjet në... Po, ju po i referojnë opozitës, përgjesin e zgjedhjeve tashmë e ka shumica tjetër. Zonjë, ju lutem dëgjoni, jo vetëm flisni, duhet edhe pa kulturë dëgjimi, se vetëm ju flisit mos dëgjoni fare, a jeni në transmitim akoma? Udro. Po, tashmë analizën në raport dhe përgjesin raport me një zhvillim elektoral nuk e ka Zoti Basha dhe Partia Demokratike. E ka Zoti Rama, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste Përindërit plus aleatët e tjerë. Kështu që mos i referoni të shkurat, ne gjykojmë, ne ju keni të drejt, zonjë, edhe njerë, të lutëm se folet ju, regjia i që zërin. Ju keni të drejt të mendoni që është i fajshëm njëri apo tjetri. Po të thoni publikisht këtë, te kaloni kompetencën e qytetarit. Me mendimin tuaj për fajsin e çdo njërit, edhe mund të amendoni kriminal tjetrin. Ju gjykoni, edhe unë bashkë me ju, vetëm me votë. Gjykimin me ligj e kanë vetëm instrumentat e drejtësisë. Është handikapi më i rëndësishëm drejtësia, ndaj i referohemi sot tavolinës, është një arritje, është një mundësi që ne të kemi dhe dialogun politik edhe palet të mos hajnë dhe grinden si kësot e 100 vjetë më parë, po të kenë një demonstrim politik europian. Faleminderit zonjë që ishit në studio, ju urej çdo të mirë.
Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush, sigurisht me takimin e qytetarit. Po, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mendimi im është se kriza e partive politike nuk do të nxjerrë ndaj listat të mëdha se më shkas nga i llafi, nga i fjala e Zef Brozit, që tha se me këtë opozit që ka e dioma do qeverisit disa mandate. Kështu që, unë mendimi mos ati e të liberisha aty, s'ka për t'pjellë o zhojmi. Pra, do kthehet për dëja është pyetja sot në parlament, apo jo? Unë mendoj se aje nuk e ka për të zhvillu njëzve, e ka për mrapë, s'ka morë mrapë, së rëtimi. Pra, ju mendoni se nuk do të kthehet? Unë mendoj se jo. Okej. Okay. Unë ju falenderoj që ju sollët mendimin tuaj në studio, mendimin e lirë dhe ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Unë mendoj që do kthehet, po me këtë mentalitet komunist që ka, kot që kthehet. U përsh një obeliska tje, po ata 50 e shkodës, a ishin obelisk. A ishin simbol. Ashtë mentalitet komunistë. Ska që këthet. Dhe këthet me i kam dhe këthet. Se ka marrë votat e popë në shqiptarë. Po. Të falenderoj, zotri, që sollë mendimin të në të lirë, të rojë gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim gjdo njërin. Përshëndetje. Urdhëroni. Yes. Mirë mëngjes, urdhëro. Unë jam i mendimit që jo, do më thënë. Nuk do kthehet. Nuk do kthehet, sepse kjo është një loj e të djathës bashkë me krye të djathin presidentin. Dhe këta tani në fakt, unë e gjykoj kështu, që këta janë që e smunë e kanzerit, që i smunë me kanzer vetë se shtyndidët, për të shëruar, nuk shëruar të përfundimisht, rase shumë të ralla. Dhe mos të mendojnë se do gjejnë në një shërim, mendoj unë. Ata të kthehen parlament, të kthehen në vrapë, japin mendimin e tyre, sepse po hanë lek të popullit. Diku një gazetë sot lezoje që minus edhe 20 milion tjera të katerë telegraf më ngojnë bankën e shtetit. Kush i ka vjedhur? Këta i vodhen për këtër 8 vjetë. Pra ndaj të lutem shumë, pyetja shtrohet shumë drejt dhe ne jemi shumë të kënaqur me pyetjen që shtrohet juve si redaksi, po të djathët të vengi ishin kokës bashkë me ata krye hajdutit Sali Berisha dhe vinë në parlament dhe të japi votë të tyre. Po, të falenderoj zotri, të uroj çdo të mirë, ne lusim çdo njërin për ju, duke kujtuar që çdo njëri flet në titull personal. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Dërgoj të misionin. Faleminderit, urdhëro. Me në bubë këtë pasë të vonë sot. Më vjen keqë i rallinja, shpresoj që ju do rritën toni. Përshëndetje. Alo, deshta me fol me antena 1. Po, je duke fol me A1 report. Po. Urdhëro. Unë mendimi im është ki. Po. Përsa i përket këthimit të PD-s në parlament, Ajo mos u këthesht asë në parlamente, asë në pushtet ma për këtë jetë që ka një grusht kriminelash në përbërjën e saj. Deputet të Partijë Demokratike, disa janë të gënyë dhe disa tjërë janë pjesë përbërse e sistemit dhe e kësaj partije që është krejtësisht naziste dhe kriminale. Ju faleminderit. Faleminderit juve. Sigurisht, se cili flet në titull personal, pa dyshim është në rast se do të kemi dialogun politik, do vi vlerësimi nga të gjitha drejtimet, i palëve, pra opozitës dhe shumicës. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Ajni në kortlat? Po, urdhëroni, mendimi juaj në vëmendjet publikut. Unë të dojnëm që dëshkimin i PSF të jipet në vijet lokale. Po, pyetja sot është, a mendoni se do kthehet pas takimit sot në të palëve në tryezën e presidentit dhe ministri drejtësisë, Partia Demokratike në parlament? Po, do kthehet. Dëshironi të argumentoni pse?
Jo, faleminderit, kaq ishte. Okej, faleminderit juve që telefonuat. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet opinionit të tjerë. Lutim demokrat, socialist, ça minoritar, legalist, republikan. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Për sa kohë nuk do të ketë transparencë çfarë ka ndodhur me pasurinë e këtij populli? Nga 90-ta që diktatura ndërtoj fabrika, uzina, kombinate, hidrocentrale, sisteme i pyjet, sisteme i tokat, e shkatruri s'do gjo, dhe shkatruri dhe vot me linë 96-t, është një sëmëtarja partia demokratike të gjithë tyre bombave. Por ka përfitur dhe partia socialiste dhe sot populli është i shtypur në një diktatur nga kjo politikë. Pra në gjithë se nuk do të funksionoj drejtësia, këto të njëtë gjo dhe të bërë demokrati. Takimi sot është për reformën në drejtësi. Që ajo të bëhet më eficiente. Vetëm demagogji do të ketë, por derisa nuk do të funksionojë drejtësia, por ndryshe këto kështu do bëjnë, se nuk ka. Po, po, ju këtë artikulim e keni të përditshëm. Ju lutem, përgjigjuni konkretisht pyetjes. Këtë gjë e thoni dhe keni një lloj të drejtë në atë që thoni. Por nëse nuk respektoni veten, ne dhe ata që na ndjekin, arrim të askundi. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, mendimi juaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zonjë, urdhëroni. Mendoj se duhet kthehet. Duke pas parasysh që emri i saj është shumë i bukur dhe ne nga kjo kemi gabuar dhe jemi nisur gjithmonë që kemi vetuar votuar për këtë parti. Por kemi gabuar sigurisht, tani e kuptojmë dhe i pam të gjitha. Mendoj se duhet të kthehet tashti me këtë rast. Edhe në qoftë se nuk kthehet, kjo do të thotë që tamam është parti, më falni, por fashiste quhet. Kemi gabuar që kemi votuar nga emri i saj i bukur. Po vetëm demokraci. Ju zonë flisni në titull personal se ka të tjerë që e votojnë akoma. Po, vetëm për veten. Gjithë secili flet në titull personal, po. Po, vetëm për veten time, ashtu. Drejt. Ashtu është. Ju mendoni se do kthehet pra? Duhet të kthehet. Të paktën tani duhet të kthehet. Okej, të falenderoj zonjë. Ju uroj çdo të mirë, sa më shumë zëra të rinj. Çdo njëri meriton falënderimin më të madh. Përshëndetje. Mëngjes zotin Nora. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Nuk e besoj të kthehet. Pse zonjë, dëshironi? Se nuk intereson partisë demokratike që të bëhet reforma në drejtësi. Sepse ata e dinë se çka kanë bërë, nga ajo nuk duan të bëjnë kjo gjë. Sepse ja të varen nga ca individ, nuk e se shpatja më vjen keq pa të doktor Alimin, kur e shikoj atje në PD më vjen keq. I ka rënë ajo pozita doktor Alim Kosovën e kishit fjalën. Shëndetet të mira njerëz. Faleminderit zonjë, sigurisht edhe ne demonstrojmë respektin maksimal për zotin Alim Kosova. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Vetëm misioni. Faleminderit, urdhëro. Për temën që kemi vonë. Po dhe kisha, atë që po që ditën e premtë presidenti, e që do të rejtë, asë kam besim për drejtësi. Gjithë popullë qytarë s'ka besim, asë një s'ka besim. Dhe për rikëthejme të dësë parlament. Për dyre e që ka po gjithë të dërgjim nga parlamenti, e ka po përfitu nga jo këtë drejtësia. Së në duke për i dhe fondi. Për ndaj po për gjithë të luft. Pra ju mendoni se nuk do të kthehet PD-ja në parlament? U mblehi grup ka qullë është të dhe. Të partijet e më dike rrasë të librejtë. Lullë bashkë dojtë vetëm që të shkëta partijet, falem ne. Faleminderit juve. Ju nuk dhatë një përgjigje të qartë, kështu që ju vendosa nuk e di. Presim opinionin tjetër, lusim demokrat, socialist, çam minoritar me parti pa parti. Përshëndetje. Urdhëroni. Partia demokratike duhet kthehet kurrend. Vetë të debatojmë me këta hajdut, me këta kriminalë. Vetë të bëjmë një ligj për drejtësi, që të gjithë të dalin para drejtësi, si majnë si djasë. Kush ka vjedhur, kush ka për korupcion, kush po banë sëtë? Se e shojnë që për lëzër korupcioni pasër. Pa na ju lutin gjithë deputetet demokrata të që kanë marrë votën si popullë, që kanë vëtu që 24 vjetë për këtë demokratë, këthejnë atje dhe për banë me ideaman dhe me klikën e ti. Zanë për zanë, të shkotën shqiptarët një herë një, që të kësërë një drejtësi sa më reale, dhe për gjithë kombin qytar. Faleminderit. Faleminderit juve, zotri. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt emisionit pa filtra me mendimin tjetër. Përshëndetje. Oh,
mirë se po. Mirëmëngjes, urdhëroni. Allaj, po vetë faktin e për vetës që janë gjojnat, ai presidenti, është i gjojnë, jo se po e bo nga dëshira, po e bo nga halli. Ato janë dy me njësët. Ato zdin se ku ta të qojnë dhe një do t'jo gjashtën, ose gjithat e shërë që kanë bërë dhe të pislik do izvet e kusur vjetë. Po unë, e mija është të kthehet e vetë hiqë, më falë, më se veja të shenjën një. Jo, se kam du, jo. Ato nuk më duan të bëjnë të se janë vetë aji edhe stimulari atyne dhe isha. Përnaj, ato ku do që shkojnë, qa bëjnë, vetëm këte bëjnë. Vetëm sa përshirë faqë. Para man, gjonët nuk gjithën me teorinë atyne. Si shë fazë dhe vetë aji, së kujeta i pëtës, që unë nuk do me me politikë. Qëko e vlati i hapi zhjeli halët poplit, se poplit me 150 milek, me 160 milek. A i vjen në altë poshme, dhe e di ebdore njëzën në përshalla, në përgjona. Që e që a i një i kotëmër. Unë nuk e di. Unë besoj se jo, sepse janë vetë ato që du të mërënë pislikun. Juroj shëndetet mija për mërë. Faleminderit zotë regjisorët mendimin tuaj të lirë. Juroj gjdo të mirë dhe unë. Ne vazhdojmë transmitimin duke lutur demokratë socialistë qa minoritarë me parti pa parti. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë mendoj si presidenti du të boja pasë në komisionin zgjedhor një herë për parë. Komisionin zgjedhor e ka bëjkotue partia socialistë. Të bëjnë komisionin zgjedhor me shtapantare dhe të bëhet edhe ato të shkrim parlament. Sugjerimin ja bët publik, po pavarësisht kësaj ata në orën 9:30 mblidhen, edhe ne shpresojmë që në fund të ditës të kenë dhe një dokument i cili të jetë konsensual dhe reforma të marri, sigurisht do aplikohet nga shumica, të marri rrugën e drejtë, rrugën e duhur për të pasur më shumë drejtësi. Pyetja është, a do të bëj kjo që PD-ja të kthehet në parlament edhe dialogu politik të marri rrugën e drejtë? Po prapo të dy duhet bëjnë ata. Ai do të çojë komisionin zgjedhor. Po, pastaj, duke u kthyer në parlament, do bëjnë dhe komisionin zgjedhor. Pyetja është, po, shkojnë në parlament njëherë, pastaj ta bëjnë komisionin, apo jo? Po, ai e ka bekotue, se ka figur zgjedhje, ta i bakë të gjithë e gjithë, si bekotue komisionin zgjedhje. Po, okej. Okay. Ju nuk keni një mendim qartë, komisionin zgjedhje, sigurisht janë përfaqësuesit e majorancës sot me të pa e mëruar, kjo duhet bërë, po duhet bërë me konsensusin e prezencën e palëve në parlament. Përshëndetje. Urdhëroni. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër. Sot është trueza e reformës ku Rama, Meta, Nishani, Basha do t'jenë në tavoli. Nuk e di në do t'jetë Zoti Berisha apo jo. Dhe ne shpresojmë që do t'kemi një dokument të nga gjitha krahët të përkrahur. Pyesim a do t'bëj kjo që do t'kthehet PD-ja në parlament. Përshëndetje. Përshëndetje, Zoti Azor. Mirë se erdhët, urdhëroni. Ori me bërë emisionin. Faleminderit. Zëroni se emisionin dhe bërë shumë të shkëllqirë dhe shumë më të fale. Faleminderit. Unë kam mendimin që PD-ja do të kthehet në parlament. Basi, gjithë elektoratit cilja ka votu, e ka votu që dëshëdori luftën në parlament dhe jo rrugën. Arsyem që ato vjerin, disë certifikime të papazë, fare ordinere, janë shumë të volla konflikt të përgjësisë madhe që kanë ata para dekratit. Dupi fundament. Ati do genë zdo problem, po të qinim ata ka për të ndime. Por, këtu ka një të keqe. Basi, nështë jam i gabua, të në falmi, në falmi në djastë, po i të rejnë që i thejmë në popullet nga hundët Berisha. A i një për koha Berisha. A i ku kohë e ki që dhe bërëm në kaftët të më dhafë për këtë popullë, për këtë vend. Do të kuptële, do të bëjnë një reformën të thellë për dheja. Duk i qenë para presidentit sëtë, unë kam dhe një vetë presidentit me gjithë të ishtë. A janë shë përshën institucionë me lartë i vendit. Qytetari ka të drejtën të gjykoj me mendim duke respektuar etikën qytetare dhe presidentin e ti. Po, atë, falemderit për organizativën. Në që në dhe, të që
Disa herë, më më duke, më neve një që kam që presidenti ka majtë anën e të djakës. Unë më ndonë që presidenti jo një anë që Bipal, presidenti duhet jetë bipal. Duke qenë bipal e presidenti, do të reagojë me drejtësat, se cilët duke jabi hakën e ne kemi zhjetë që kuvendin e Shqipërisë u të në halët probleme që ka popullë shqiptarë. Po, e kemi zgjedhur dhe e paguajmë, sepse jemi ne që i paguajmë shtetit. Natyrisht, që të funksionojë. Po, të falenderoj zotëri që solle mendimin tënd në mënyrë qytetare. Të uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë të emisionit pa filtra duke lutur çdo njërin. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë. Mirë se erdhët Republika e Shteteve të Bashkuara të Bathores. Jurojmë sukses. Po. Për presidentin në vjekesh që më përfaqësa dhe kushtoja shtetit, se taj nuk është presidenti Republikës, është presidenti Partisë Demokratike. E që dhe kushtoja tje vetë më ofendo dhe sha shtetin në kërë, sha vetë në tje. Kështë e sështë në gjenje se të organizohë një trejës partijës politike dhe tja bëjnë shtatë në tëjetë. Kjo është gjëndje është certifikuar. Sot në orën 9:30 do bëjnë takimin e tyre si pas me mjaft të gjetur. Edhe kryeministri e përgëzoi, faqi lam organizimet tona, po ndjekim këtë. Unë nuk besoj se të dojë të fjetë në parlament. Sepse njëmë për jo. Sepse komunistat nuk bëjnë do të takim, nuk takohen me ta, nuk punen me demokratët. Sepse të dojë vetëm parti komuniste, me votët e partijës komuniste, ashtu më bashki. Me votët e komunistit, Berisha dhe të zotit islami, që di komunistat të matë vjetër. Biri se duha dhe nga herët, ose po mështjen dhe të në dhe shkenë më shatë bëjmë, së më marim telefon të ashtë. Atenë si punu shimi. Edhe për medjet, po dhe për ne. Nga dhe të rejtë që të zhjomi herët. Përse unë nuk besoj se kthehet në parlament, sepse rrogën është duke e marrë, pse shkojnë punë, më mirë rrim shpirtë me rrogën. Dhe inshallah nuk shkoj sepse nuk gjej më shfaqe pista ajo. Ti mendon se ata kanë nevojë për rrogën? Të falenderoj që ishe në studio. Të falenderoj që ishe në studio. Të uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër. Lutim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po në fëllqeni shumë të emisionit të organizonin në... Të falenderoj, e bëni ju emisionin. Ne vetëm e moderojmë, po. Me që ka njerë një dekarë të për të folë njerëzit, jo për të dëgjuar kush, po me një ka të, edhe pa dëgjuar po flasë në qa. Po. Parlamenti ka një në qenë kona me balenis, 4.10 para po vësonë. Shtu që në historinë njerëzimit, parlamenti gjithmonë ka mërëtu ligjën të avorë të vetë, jo për popullit. Dhe kjo reforma që bëhen tash kaq vite, ka qenë në dëm të madh të interesit shqiptar. Çdo reformë është në disfavor. Megjithatë, shqiptarët nuk do të gjejnë në gjë nga çdo lloj reforme që mund të marrin pjesë, apo të marrin pjesë, e më të apo djatha, ata një reformë kanë, një qëllim kanë. Monopolizimin e ekonomisë në dorë të një grupë njerëzish dhe shkatrimin e ekonomisë dhe të shtetit shqiptar. Kalimin e ekonomisë në dorë të hujve dhe monopolet të gjithë të kemë të huve si pas interesave që i kanë stilë në pushtet të njërë. Se pushtetin nuk e kanë marrë, nuk e kanë vënë poplet, por e kanë marrë nga të tjera. Pra ndaj nuk ka... Pushtetin në një shoqëri demokratike, qoftë dhe si kjo e jona që është në rrugë të zhvillimit, meret në përmjet votës, me probleme, po në përmjet votës. Ju si mendoni, do kthehet Partia Demokratike në parlament? Po, si u këthi, si u këthi, e se të përstishme. Nuk bënë, okej, nuk e di. Të falenderoj, zotri, dhe sigurisht të duhet mbajtur shënime dhe shqetësimi juaj si qytetar për binde që keni kryuar në raport me realitetin politik. Duhet mbajt nga politika shënime. Ne kemi për detyrë ta transmetojmë këta. Për shëndetje. Alo. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Flas nga Italia. Mirë se erdhët, zotri, urdhëroni. Po i shikojnë të shqifrat atje, po unë e mendimin me që kemi parën në televizor, me që kemi parën në televizor, dhe më dhe Partia Demokratike nuk do që të vejnë në parlament, dhe kur vete, në në rrimin shqifra jo vetë për shërë vete, nuk futë të sugjoj një problem si ka shteti, po vete për shërë, ngriju nga 3-4 se i cili, bëj shërë, kështu që për mua, jo për më zlejnë,
po të zhduket fare në listë, hekim, po ka në liqë, ka hekim partit demokratike në liqë fare. Në Itali, ka në liqë që i heqë partit nga qërgullimi? Orë, po, nuk ka, po ata janë shumë poshër, nuk ka dhe partit të si ajo. Po ju nga Italia keni kash mlef, më zotri, mendo? Jo, vetëm për njerëzit që flasin e shumë parlament. Flasin shumë keqë. Oke. Ky është emision pa filtra. Unë të falenderoj, zotri, që telefonuat nga Italia dhe sollët mendimin tuaj. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim pozitivitet, parje e gjës nga ana e mirë, jo nga negativiteti, fyrja, mlefi, me gjitha të përshëndetja. Mirëmëngjes, urdhroni. Është të dëmë. Partia Demokratike nuk ka përfuk në deputet, për syrë se çdo gjë që e merë nuk e merë seriosisht. Pse? Futën në parlament, Sali Berisha, Odo Qeshi, Odo Shaj. Të njëtën punë bënë dhe Lulizim Basha, Odo Qeshi, Odo Shaj. Si në parlament, gjithashtu me çdo lloj takimi që bënë, brenda dhe jashtë shtetit. Partia Demokratike as ka hy, as ka përty dhe kur më shqyft me na. Ditën e mirë. Faleminderit që telefonuat, sollët mendimin tuaj të lirë. Ky është emisioni pa filtra, ne presim duke lutur demokrat, socialist, çam minoritar me parti pa parti. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Problemi i PD-s është që nuk ka element drejtues. Dhe këta element drejtues e kanë provuar vetëm në 23 vjet. Qoftë edhe ky që më vjen shumë keq për Lulzim Bashën, është njëri pa argumenta i dashur. Pa argumenta. Njëri që vetëm qeshe dhe siç e tha më parë, mund thjesht nuk e kupton kur flet seriozisht, kur flet me shaka. Doan Partia Demokratike vllau nuk e them që duhet të asnjë mënyrë duhet të ketë po, reformim të jashtëzakonshëm. Me buzëqeshje, pa buzëqeshje janë në tavolinë të gjitha palët. Do të flasin, po, është parashikuar të ndërhyjnë të gjithë ekspertët e të dy grupimeve, e të grupimeve të tjera dhe ka shumë gjasa të dalin me një platformë konsensuale. Ne pyesim po, a do kthehet PD-ja. Po mirë, si mund unë të besoj tek një njeri që ka kryer shumë gabime në jetën e tij politike dhe nuk është ndëshkuar asnjëherë. Atëherë duhet i përplasim gjykata dhe të korruptume. Apo duhet i apo reforma për drejtsinë është që gjërat të tilla në rast se kanë ndodhur të mos ndodhin. Po nuk kryen me njerëz pavlefshëm i dashur. Nuk kryen me njerëz pavlefshëm. Ktu e ka edhe populli, unë e dëgjoj çdo mëngjes këtë emision. Ktu e ka një ti, shikoj argumentat. Unë kam eksperiencë televizive 15 vjeçare. E kam dëgjuar popull të së majtës dhe të së djathtës. Je nderuar. I dëgjojnë të dyja krahat, mundojmë të sugjeroj arsye të dyja krahave, arsye dhe sigurisht ne nuk jemi midis armish. Po jemi pjesë të të njëjtës shoqëri. Ja, më arsye që mund të kem, a mund t'i besoj një njeriu që nuk ka kapacitet politik kaq? Më tepër nuk kam sa të them. Ti thua dënojni njerëzit tua me votë. Po ja pra ky është dënimi me votë. Po. Që unë nuk i besoj dot një njeriu që nuk ka kapacitet po, politik. Po duhet të respektosh atë që e beson. Kjo është demokracia. Po nuk po e shaj më të pranosh mendimin ndryshe dhe mendimin po pik vështrimin ndryshe. O i dashur, unë nuk po ofendoj. Unë po them se nuk ka kapacitet politik më vëlla, është njëri i pavlefshëm. Unë të falenderoj që ti solle mendimin tënd në studio, këtë e the 4 herë që s'ka kapacitet politik. Dhe gjithë e dëgjuan. Ne presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, mendimi juaj. Mendimi është. Kjo është një farsë në fakt. Është ashtu si që tha avokat Ngjela. PD-ja mundohet përpiqet çdo gjë ta bllokojë ose t'i japi drejtimin sipas interesave të saj. Saj. Është një president totalisht i njanshëm, në e jusë besohet asgjemme i dha ato prova që është me regjil e së djathës. Pra PD-ja aska për të vajtur në parlament. Unë të gjoha kryeministri që tha e lam organizimin tonë, sepse presidenti Republikës po bën organizim për reformën e drejtësisë. Pra vetë kryeministri, shumica, po e respekton. Ju keni drejtën tuaj ta perceptoni si dëshironi. Kryeministri thotë sa për të largojen, po faktikisht nuk i besohet me kësaj PD-je. Kryeministri po një atë të paktën që është president Republike po përpiqet mundohet. Po, ka thënë do të bëj shtetin e së drejtës. Po, ka thënë do të bëj shtetin e së drejtës.
Në i kryeministër tjetër për presidentat fliste në atë formë. Këtë nuk e kam dëgjuar asnjëherë. I ka propozuar guvernator tuaj, ai doli me qëndrim tjetër, nuk e dëgjova kryeministrin ta fyej. I tash më kemi, do i kemi në një tavolin. Ashtu. Kjo duhet komplimentuar. Kryeministri që të paktën në marrëdhënie me institucionet e asociatura që gjoja si thotë janë të pavarura, po sillet sipas ligjit kushtetues, po. Po bra. Ti si mendon, a do kthehet PD-ja apo jo? Ne sot do jemi. Të më thuaj mua, zotri nga Pogradeci, do kthehet apo nuk do kthehet PD-ja sipas jush? Nuk ka për të kthyer ata. Nuk ka për të kthyer. Po këtë të më thojë Odit Zik, çu përdore spreja në Pogradec apo jo? Faleminderit që telefonuat, ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mirë se erdhët, urdhroni. U qa duke thrit opozita, ajo pozita opozita me hynë në parlament. Po nuk jam aty në kanë frikë që kanë dru prapë. Dy deputetet në fjallë janë procedurë penale. Mi pa bje, po kur nuk pisin ata, atë prapë dru të t'japin. Pra ju jeni për jo? Po jërë gati, jërë burat, i ka organizu Edi Rama. Jërë dhe besë qënë gati, jërë burat. Jërë gati, jërë burat, dhe sa të qizë jërë që të rinë i pare. Oh. Të falenderoj që i telefonua, të uroj gjithë do të mirë. Ne presim opinionin tjetër, lusim gjdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje, mirë mëngjesë. Mirë mëngjesë, mendimi juaj, zotri. Kërdejshjerë të veta, a i bondi edhe fajtori i bërket më shumë. A i qiret për asire se ka haki të mbuloj fajnë e ti. Kështu që... Jo, të mbuloj dopsin e ti, se nuk është e thënë që i doptit ketë faj. Dopsin, pa, me ndini ime është edhe dopsin si për edhe faj. Si thot një gjeni, asi kur kisha një grusht të fort i bia malit, e të kuptonë se gjithë thot jeti dobut. Po, dakote me këte, po me dini ime është edhe dopsi edhe faj. Kështu që PD-ja për me dini tim nuk kthehet në parlament, se ka, më tepër ka faj se sa dopsi. Po. Për të mbulu ato tjeta ben dhe me bërtasin edhe qiren edhe kështu, kështu që me dini ime është nuk kthehet. Po, unë të falenderoj, zotri, që ti e sollë me ndimin në studio, të uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e emisionit pa filtra në pritjet opinionit tjetër. Përshëndetje. Urdhëroni, zotri. Mendoj që djathtë është ka asë një motiv që më së futër në parlament. Po. Ato janë votu që të bëjnë jetë parlamentare, jo të rrugëve e të jetës natës. Nuk e di si shkon turp njerë që shkojnë edhe marrin rrugën 1-2 milion lek dhe bredhin rrugëve. Një punëtor për shkojnë një minut me vënese nisin shpi, presin rrugën. E zëmësojnë me njëherë. Turp të kenë e djatha me në kërisa liberishën. Dhe aj president formal që nëzët aty nuk përfajson intereset e komit. Ati i duen heqe mësteqit, se mësteqit e majnë burët. Aj nuk a burë, ashtë thesh mashkull. Kjo është mendimi juaj, zotri. Sot aj president me mësteqe pa mësteqe së bashku me Ministrinë e Drejtësisë po organizojnë tavolinën palët për herë të parë, po rim ballë për ballë, dhe kjo duhet komplimentuar. Përshëndetje. Urdhëroni. Po jeni në studio, lutem flisni. Po, mirë dita, urdhëro. Kushmeshtje është ke takimi sot, është Meta dhe Basha. Po. Do e përmojnë të rëksinë. Po? E janë qëtë dy subjekte të ka drejtësi që të funksionon. Nuk është paradox? Nuk është paradox? Nuk keni drejtën të shikonë realitetin si pas këndvështrimit tuaj. Është objektiv, nuk është këndvështrimi, Meta ishi objekti i drejtësisë. Basha, objekti drejtësisë. Po, zoti Meta ka përfunduar të gjitha shkallët e gjykimit, është i pafajshëm. Zoti Basha, po ashtu, me këtë ligj që kemi, janë mbledhur sot për ta reformuar ligjin që tjetë më eficient, kaq. Po, sigurisht lerit ishte gjykatë që një mbledhur, e një të gjë. Ok, po doja do vijin parlament, kur te ordhërojnë. Po, te ordhërojnë, e di në të vetë.
Amfania. Të jo, të falenderoj zotëri që sollët mendimin tuaj. Gjithsecili ka të drejtë të ketë mendimin e tij. Dhe ti ballafaqoj me mendimet e tjera. Çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet opinionit tjetër. Lusim çdo njërin. Përshëndetje. Po sa më nuk vjen të vinë ato. Po urdhëroni. Apo sa do shkojmë në lëvje? Mhm. Por që të hynë parlament, nuk mendoj të hynë ato. Po, pse? Sa tjetër sa li Berisha gjallë aty, a i ka marrë fund të të dhe në fund. Se dhe presidenti është pjellë së dhjus. Që gjë? Po, ju mendoni se nuk do të hynë, pra, se i mban zoti Berisha jashtë. Po, a i faleminderit shumë mirë. Faleminderit ju që sollët mendimin tuaj, ju urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet opinionit tjetër, popull, opozitar dhe i shumicës. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Besoj këtheja si gjithmonë, gjatë 23-24 vitesh, luan loje e djallit dhe thoshje. Po të shiko Shqiprin gjatë 24 vjetës, përveç prallave, më falë, përveç prallave të Zotit Berisha, që përveç intrigave, apo mashtrimeve, si kush i hynë në punë sot, futet apo s'futet PD-ja në parlament, se si të futen dhe mos të futen, ata përveç shkatërimit, gjëtje dhe nuk din që ti bëjnë këtë vendit. Po, BE-ja bën thirrje që të hyet në parlament, edhe politika të bëhet në institucion. Unë besoja se ka çështje më të ndërta, se djali juaj, apo vëllezri tan, apo duhet të ishin në Europë sot, por ndodhen rrugëve të Europës pa një garanci. Një pjesë e tyre janë në Europë, në mënyrë individuale janë bërë pjesë integrale e Europës, janë emigrantë. Janë bërë europian zotri, por janë bërë duke rrezikuar jetën, duke marrë shkafet dhe duke kalur duke kaluar detin me gomone, me mënyra shumë prej tyre dhe kanë humbur. Kjo nuk është merita e politikanëve tanë, politikanët tanë përveç shkatarrimit, djegjes së Shqipërisë dhe ndërtimit të... Po, më mbaroj hapësira mediatike, kërkoj ndjes, të uroj çdo të mirë, zotri. Ne, të nderuar teleshikues, këtë hapësirë kishim në, po themi, dispozicionin tuaj, mendimi juaj qytetar, ne konvertojmë në gazetë elektronike. Ne sot kujtuam që tavolina e drejtësisë do të funksionoj nga ora 9:30 e nuk dije sa, do të dalë si pas gjasave me një platformë konsensuale dhe pyetëm a do të bëj kjo kthimin e PD-s në parlament. 25% mendonin se po, 38% mendonin se jo, 35% nuk dhanë një përgjigje saktë. Çdo njëri prej jush mund të përgjigjet sondazhit ton në www.shqiptarja.com/poll dhe aty të jap përzgjedhjen e tij, këtë mund ta bëj me telefonat smart apo Android dhe sigurisht nëpërmjet një aksesi kompjuter.